Luizi tregon se Efi i mungon dhe mungesa e saj po e dobson atë në lojë. Ka qenë po Luizi ai që është shprehur në një bisedë me Kiara Titon se nëse Efi do të dilte ai do të bëhe më i fortë në Big Brother VIP Albania. Por një eliminimi dyfisht dje në Big Brother VIP tronditi jo vetëm banorët por edhe publikun që i ndiqte. Ka qenë Efi, Luizi dhe Kiara të nominuarit e radhës të cilit njëri prej tyre do të linte shtëpinë më të famshme në Shqipëri dhe ajo që Efi. Fakti që Efi la shtëpinë e Big Brother duke i së mungesa e saj tashmë vihet re dhe kjo gjë e ka dobësuar shumë Luizin si shprehet ai ndër të tjera.